Jemi rikthyer shikues të ndëruar pas një bloku të shkurtër publicitar. Tashmë siç ju njoftova, kam mysafirin tim të dytë për ditën e sotme në emisionin Fakt Plus, është drejtori i KEK-ut zotëri Arben Gjuka. Zotëri Gjuka, mirë se vini. Mirë se gjej, faleminderit për ftesën dhe përshëndetje për ju dhe gjithë teleshikuesit tuaj. Faleminderit shumë. Zotëri Gjuka, keni ardhur besoj menjëherë pas vizitës që keni pasur me kryeministrin Ramush Haradinaj, si shkoj kjo vizit dhe për çfarë çështje është janë diskutuar më konkretisht? Po, tali sa po vi nga vizita që kishim me kryeministrin Haradinaj në objektet e KEK-ut, të them të drejtën, ju dini sfidën ose problemet që kemi pas në fillim sezonit dimëror për shkak të rezervave të kufizuara të qymyrit, por njëkohësisht edhe problemin e shpërnsimit në fshatin Shqipitull. Dhe në vazhdimësi kemi qenë në koordinim me zyrën e kryeministit dhe konkretisht kryeministin Haradinaj, dhe vizita sotme ishte personalisht ai dedikim dhe përkushtim që kjo zgjidhje të jepet, një zgjidhje e qëndrueshme këtij problemi ose kësaj sfide. Njëkohësisht morëm edhe falëndrime për punën dhe angazhimin e menaxhmentit KEK-ut gjatë gjithë kësaj periudhe. Nuk ka qenë sfidë lehtë, sfidë e cila u përballu në kohë shumë shkurt. KEK-u ka qenë shumë proaktiv dhe kreativ, nuk ka qenë kur për pjesë e problemit, por gjithëherë ka tregu rrugë zgjidhje. Njëkohësisht kemi pasur në mbështetje për gjitha këto sfida ose skenario të cilët i kemi parashtruar para kryeministit, dhe fatmirësisht sot kishim një rikonfirmim dhe një njoftim i përgjithshëm në cilën fazë jemi, për arsye se ky është një proces i cili është duke vazhduar edhe është në vazhdimësi e sipër. Dhe ne u zotum që do t'i kryejmë gjitha obligimet që kemi marrë si ne, gjithashtu kryeministri, edhe ndaj të zhvendosurve, po edhe proceseve tjera për të siguruar një furnizim të qëndrueshëm dhe stabil për vendin tonë këtë sezon të cila po e kalojmë. Zotëri Gjuka, edhe si mund të jetë furnizimi me energji elektrike për gjithë banorët e Kosovës në këtë sezon që ndoshta tashmë edhe temperaturat kanë pasur ndryshim? Ç'është e vërteta, gjithëherë kjo pyetje na bëhet neve, por realisht furnizimi i takon një të licencuar i tjetër që është në tregun e energjisë në vendin tonë. Ne jemi të licencuar për gjenerim apo prodhim të energjisë elektrike. Momentalisht jemi duke mbuluar afër 87-88% të kapaciteteve sipas bilancit elektronicitet. Jemi duke punuar edhe këtë bisedum edhe me kryeministin që në ditët e vjetra të kemi edhe një riazhurnim. Kur thëmë riazhurnim në aspektin pozitiv, dhe të dhënat janë premtuese dhe shpresojmë që nga pjesa e dytë e muajit shkurt të dalim edhe me një plan tjetër i cili është shumë ambicioz dhe besoj që fal punës dhe angazhimit që të bën punojësit e korporatës energjike Kosovës dhe gjithë stafi do të arrim edhe këtë cilësi. Zotëri Gjuka, janë marrë masa për furnizim me energji elektrike. Nëse mund temi, para disa muajsh thuaj që ishte në një kriz energjetike vendi, por tashmë në cilën fazë mund temi që jemi dhe a ka ndonje bëshlëk ose hapsir për ndonje kriz energjetike në vendin tonë? Realisht këto ishte në te boshti i bisedet se kishe me kryeministin dhe stafin e kryeministit. Ne kemi nga data 28 dhjetor kur kemi filluar me operim ose ri, kemi riaktivizuar ekskavatorin e heqjes së djerrinës, kemi larguar afër 660.000 metër kub djerrin, që është një shifër rekord për sezonin që ne jemi, por edhe fal kohës mirë na ka mundsu ky performancë e mirë ekskavatorëve ose largimit të djerrinës. Gjithashtu janë prodhuar afër 550.000 tonelata të ngjellë, cilët kanë qenë qëndrueshëm ose stabil për furnizim të tri nisive, dy nga Kosova B dhe një nga Kosova A, që në totalin afër rreth 700 MW. Dhe në kuadër të saj, edhe hapat edhe vazhdimësi që janë duke marrë me një plan emergjent, cilin e kemi në kuadër një komiteti të përhershëm që është në kuadër korporatës, unë jam shumë optimist se do ta kalojmë këtë sfidë dhe do të dalim pranverë sikurse edhe vitet e kaluara. Edhe pse, siç e thatë ju, hyrja në dimër ka qenë shumë jo premtuese ose zymë nëse mund ta them, para syve se kishim një proces të bllokuar total të shpërndësimeve, kishim rezerva në shtërim e sipër dhe vërtet ishte shumë një situatë alarmante, por fal angazhimit të gjithëve, këtë rast shfrytëzuarsin ti falenderoj, duke filluar nga kryeministri, ministri i zhvillimit, ministria e mjedisit, komuna dhe aktorë të tjerë që kanë ndihmuar, kryesisht edhe aktorë të tjerë ndërkombëtar, siç janë Banka Botërore, USAID, zyra amerikane që vërtet kanë qenë shumë pranë korporatës dhe kanë ndihmuar që ta kalojmë këtë sfidë, e cila vërtet ka qenë shumë sfiduese.
ka qenë edhe shpronësimet që tashmë kanë filluar, sa do të paguhet, sa mund jetë shuma totale këtë vetë për çështjen e shpronësimeve? Si që dini, spari, para se të flasim për shpronësimet, ne si korporat kemi arritë që të angazhojmë ose të implementojmë standardet më të larta ndërkombëtare sa i përket të procesit të shpronësimit. Dhe tani ky proces është në vazhdimësi e sipër. Ne kemi arritë që të kemi marrëveshje dhe të përmbyllim gjitha marrëveshjet me gjithë banorët e fshatit Shqipitu. E momentalisht të notarizuara dhe të shpronësuara ose të paguara, nëse mund të themi, parasysh se ky është një proces i cili ka disa filtra, parasysh se banorëve ose të shpronësuarve në këtë rast ju japim disa mundësi në faza ose në instanca ndryshme të kenë ankesa nëse janë të pakënaqshëm me ndonjë detaj apo me një ofertë caktuar. E janë shpronësuar dikon afër 17 banor, domthonë 17 struktura në zonën prej 99 që në zonën e parë, po presim mbi 80 kërkesa të tjera që janë pranë notarit dhe tash është jashtë kontrollit KEKU-t dhe do të jetë në dorën e të shpronësuarit dhe notarit që të plotësohen disa formalitete juridike, domthonë për shkak se duhet të dërzorës të ipën disa materiale ose vërtetime juridike për të përmbyllë si proces, KEKU ka qenë i gatshëm dhe do të jetë i gatshëm të përmbush gjitha obligimet 100% kashi zotimit që ka marrë më herët. Deri me këto 17 nëse më themi 17 banor ashtu si që përmendet që kanë filluar shpronësimet, sa mund të jetë një shumë ose një kosto që mund të kapë për këtë vetë për shpronësime? Dëgjoni, ne kjo është një proces, unë nuk mundam të thuaj. Apo si një proces i vazhdueshëm? I vazhdueshëm vazhdimësi e sipër, parasysh se nuk është diçka bardhë dhe zë, parasysh se ende po punohet me disa pjesë ose pjesën tjetër jashtë 99. Flas për 99 strukturat e parë në zonën e parë që ne e kemi quajtur zona me prioritet. Për shkak të afërsive të ekskavatorëve me procesin e punës, janë kryer gjitha procedurat nga ana KEKU dhe gjitha ofertat janë duke qëndruar dhe janë me ditë para dy javësh janë ndërzuar tek notari dhe banorët me një orar të caktuar që sipas notarit i ka caktuar orar të caktuar secilën prej këtyre defekturëve ose banorëve që ti plotësojnë dokumentacionin tjetër që është formal juridik sipas ligjit në fuqi dhe secili që e ka plotësuar për shembull nëse mund të flas ditën e ajte ka pas 3 marrëveshje në shkruar ditën e premte 4 dhe ky proces po vazhdon edhe sot ka pas disa prej banorëve kanë pas nëse mund të them orar të caktuar para notarit për dëshmimin e materialeve konform ligjit dhe ky proces është në vazhdimsi e sipër dhe nuk mund ndalet deri në banorin e fundit. Por çka është më e rëndësishmja, secili prej banorëve i ka mundësi në filtra të ndryshëm, do të thotë ti përmirësoj në rast se ka pasur një gabim të vogël teknik nëse mund ta quaj, por në vazhdimsi ideja më e mirë është se gjithë banorët po bashkëpunojnë. Ne për informimin e juaj deri ditën e ajit kemi filluar ose kemi largu si krijim të sigurisë së punës së ekskavatorëve, kemi larguar afër 9 struktura dhe do të vazhdojmë ditën e vjetër në momentin secili banor i cili i ka marrë mjetet e kompenzuara, do të vazhdojmë vazhdimsi e sipër. Nëse ju intereson për këto 8 struktura, ne kemi paguar afër 2.2 milionë euro dhe vazhdojmë edhe për pjesën tjetër sipas marrëveshjeve dhe sipas standardeve më të larta ndërkombëtare dhe planit të veprimit për zhvendosje që është miratuar nga Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësiror. Deri në sa struktura mund të shkohet në bazë të këtyre? Krejt varet sa marrëveshje finalizohen mes notarit dhe banorit. Do të thotë ne jemi të gatshëm sa më shumë bile kemi kërkuar që të rritet edhe kapaciteti materiale për shkak se ju dini mbas ligjit Komuna Bliçit ka vetëm një notar dhe nuk e ka vetëm çështën tonë, po ai ka edhe kërkesa të tjera të banorëve këtij komuniteti. Dhe gjithë kjo varet ose është jashtë kontrollit KEKU-t, por mbi gjitha ne kemi përkushtimin, kemi edhe vullnetin që ta përmbyllim sa më shpejt që të mundem, por mbi gjitha të kryjmë obligimet kashi licencës ndaj banorëve të vendit tonë dhe besoj që korporata e ka arritur shumë sukses që ndërim në tani dhe rojmë dhe shpesojmë dhe ditën vjem të jari këti qëllimi. Këto qështjet tek raportin mes notarit dhe banorëve që tashmë ju thëni që është si një procedurë, sa për mund të përmbushet dhe apo ka anulimet atyre kërkesave që vetë së bëjnë banorët? Unë nuk kam në informatë që dikush ka anulu, parasysh se para prakesh banorët jënë pajtu dhe me gjitha ofertat që të marrin banorët jënë shumë gjeneroze, dhe në kohë të saj, ne vetëm po procedojmë, për arsye tjera, ne tash dhe ma herët kemi qenë dhe jemi të hapun
dhe kemi vullnetin me secilin prej ankesave eventuale të merrem. Sa se mund themi të flasim për thëngjillin, sa mund pritet furnizim me thëngjill për termocentralin? Momentalisht në deponi kemi afër 430.000 tona, deponinë e Kosovës A dhe Kosovës B. E prej datës 28 ne jemi të punu me dy njësi nga Kosova B dhe një njësi nga Kosova A afër 700 MW po jepim e vendit, apo konsumatorët vendit tonë, do të afër 87% e bilancit apo zëtimit ka shi bilancit elektronjështik. E ditën vjem do të rishikojmë ose do të bëjmë azhronimin pasi thamë që kemi largu afër 660.000 metër kubullë dhe në kohë të saj do të bëhet një rikalkulim i mundësive geomekanike se ne sa jemi të aftë dhe sa kemi mundësi që të arritësim kapacitetin. Në krahasim gjithë saj, ne do të jemi shumë koshien duke marrë gjithë faktoret mbi gjitha interesin publik që të marrë mendimin më të mirë të mundshëm rrethana që cilat gjinemi. Por mbi gjitha, ne shpresojmë dhe besojmë se nëse kemi një përkraje skurtil, skurdrejme tani, besojmë që do të arrim qëllimit për cilin edhe jemi duke punu vazhdimisht. Zotër Gjuka, ju keni thënë që do të punsohet nga një antar i familjeve të zhvendosura. Si mund të arrijet kjo? Une kemi thonë ose qeveria realisht ka thonë ose kemi një marrëveshje dhe ka licitim qeverisë, edhe ne jemi duke tentuar që sa më shpejt ta implementojmë edhe këtë, për arsye se është proces si më sipër, dhe në ditën vjem ky premtim ose ky zotim do të realizohet dhe ne do të kryejm obligimet ka shi marrëveshjes përgjithshme që kemi pas me banorët e fshatit Shqipitull. Çfarë kërkohet nga qeveria në këtë rast? Qeveria ose momentalisht në bazë informatave që i komun, jënë duke punu dhe listat, zbashku me profesus të banorëve, dhe kemi thonë dhe zotimi jënë është që gjdo banori cili është në nevoj dhe nuk ka të punësuar, do të ketë prioritet gjatë këti punësimi normalisht që do të kalën një fazë edhe të rikualifikimit, do të trajnimit duhun, që ai punëtor ose punëtore të jeti aftë në punë të përditshme aty ku korporatës inovitit të jetë. Deri më tani ka pasur ndonjë angazhim të banorëve? Jo, është proces i sipër. Tash Komuna e Biliçit, ju dinë që vendimi i këtij ky vendim duhet të jetë në koordinim plot me Komunën e Biliçit. Komuna e Biliçit së bashku me profesorët e lagjeve është duke punuar shumë ngushtë mbas informatave që i kemi dhe besoj është çështje ditëve kur do të finalizohen dhe do të ecim edhe të përmbushim edhe këtë obligim kashi zotimeve të dhëna më herë. A ka nevojë kjo pjesë e punës për ata banorë, besoj që mund të jetë ndoshta edhe një miratim nga KEKU? Dgjoj, korporata ka edhe duhet të ketë rifreskim stafit, edhe mbi gjitha ka nevojë të ketë staf të mirë kualifikuar, që në kupton i aftë dhe i shkathë të kryjnë detyrat e punës. Puna ose aktiviteti në korporatë nuk është i lehtë, për arsye se ka specifikat e veta. Puna janë shumë specifike dhe don përqendrueshmëri dhe don njerëz të shkathë, të ri, cilët kanë mundësi të kryjnë obligimet, për arsye se puna është shumë stresuese, punohet mbrapa 24 orëve, do bëhen me tri ndryme, dhe në kuadër të kësaj ne do ta bëjmë pamundurin se këta banorë të rikualifikohen, spari, trajnohen, të marrin pajisjet në rit e ditur për arsye se gjithë janë të kualifikuar, për arsye se bazë kërkesave duhet të kenë shkollimin adekuat, dhe mbi gjitha ne do t'i përdorim mirën ose rritjen apo si aset i shtuar për kompaninë. Të flasim pak, ndonë se Kryeministri Aradina i sot vizitoj ditë më parë, nëse mund të citojmë ato qëfar ka thënë Kryeministri, thot që u arëzojmë zyrat KEKU-t nëse nuk e kryejnë punën. Unë nuk e kom ndëgjua të ndrejtën. Ka thënë publikisht. Mund vjen keq nëse ka në i kontest ose në kush të ndonë që t'jep një kontest negativ kësë qështje. Sot mediat ishin, Kryeministri ishe shumë i knaqën mas bazë perceptimit tim për punën që është duke banë korporatë. Korporata ka bërë një punë shkëlqyshëm, jo vetëm tani, po edhe në kaluar. Pikërisht aty çështja që është kryeministri i kënaqur me punën ose çfarë thot më konkretisht, me që kemi parë një deklaratë të tij. Unë thash edhe herë sot kryeministri e tha publikisht që është i kënaqur dhe në një mënyrë vizita sotme ishte si shenjë falënderimi për angazhimin dhe fokusin e vazhdueshëm që kemi pas ne si menaxhment. Këtë them shumë sinqerisht dhe drejt për drejt, ne në vazhdimsi gjatë 24 orëve kemi qenë kontakt drejt për drejt me zyrën e kryeministrit. Për arsye se kjo ka qenë kërkesë e kryeministrit nëse kemi ne pengesë gjatë aplikimit të plani të jetë njoftuar dhe sot pikërisht këtë e realizuam dhe shprehje publikisht që kishte një domosdoshmëri për punën, angazhimin dhe me gjitha punën që është bërë në ditën vjem
dhe një furnizim shumë stabil. Apo gjenerim, nëse mund të them, parasysh se jemi përgjegjës për gjenerim të energjisë elektrike, ku e dini që në vazhdimësi gjithë rrjetet kanë qenë në dispozicion të plot dhe kanë kryer obligimet 100%. Dhe jemi në mëndat fundit të bisedës, zotri Gjuka, pavarësisht ndoshta temperaturave dhe ndryshimeve që mund të kenë, a mund të ketë një premtim që për banorët do të jetë furnizim i rregullt me energji elektrike për shqiptarët e vendit? Edhe njëherë duhet të jemi qartë, unë mund të konfirmoj sa i përket gjenerimit, parasysh se kjo është detyra jonë kryesore, ndërsa sa i përket furnizimit është një aktor apo një licencuar tjetër që është përgjegjës në tregun e Republikës Kosovës, por mbi gjitha korporata do të kryejë obligimet 100% si ka marrë kërshi funksionit publik që e ka si kompani. Faleminderit shumë, zotri Gjuka, për kohën që gjatë të ishit në Fakt Plus. Ishte kënaqësi, faleminderit. Të nderuar shikues, biseduam me drejtorin e KEK-ut, zotri Arben Gjuka, rreth vizitës që sot pati kryeministri i vendit në KEK, po ashtu dhe rreth problematikave ose jo nëse mund të kemi për furnizim të energjisë elektrike, zhvendosja e banorëve dhe shumë çka tjetër. Këtu përfundon edhe Fakt Plus për ditën e sotme. Unë ju falenderoj shumë për vëmendje. Do të takohemi sërish nesër nga ora 16 deri atëherë. Mirëmbrëmje.